A ka pasur rast konkret kur një markë tregtare e madhe është në kurse, është munduar dikush të regjistrojë shembull Samsung, HP, Apple apo çfarë dëgjoni kompani të mëdha, të cilat realisht emri i tyre vlen miliona e miliona ose ndoshta edhe më shumë. Në fakt, neve kemi pas një tentim për të regjistruar markat e mirë njohura, Facebook, Viber, Samsung, nga një person i caktuar i cili ka sjellur aplikimet për të regjistruar këto marka tregtare. Gjatë ekzaminimit, në radhë parë, Kosova ka marrë përsipër që të zbatojë Konventën e Parisit, dhe Konventa e Parisit parasheh që markat e mirë njohura në këtë rast, sikur këto që janë të mirë njohura, ne nuk duhet të regjistrojmë. Aplikimet për to duhet të refuzojmë nëse nuk janë nga barci i së drejtës, nga pronari i vërtetë i tyre. Kur kemi ekzaminuar, kur ekspertët tanë në agjenci kanë ekzaminuar aplikimet, kanë vërejtur që ky person nuk ka asnjë autorizim qoftë nga Facebooku, qoftë nga Samsungu, qoftë nga Viberi, Snapchati e të tjerë, që të regjistrojë këto marka në emër të tyre. Atëherë i kemi refuzuar, procesi ka shku në Komision të Ankesave dhe Komisioni Ankesave i ka refuzuar ankesat e këtij personit, dhe kjo është një shembull se si domthon ka tentime që edhe markën si Facebook dikush ka tentuar ta regjistrojë në Kosovë. Ne e kemi refuzuar ato, por që domthon jemi ballafaqu, domthon është një histori. Absolutisht, që jam atë absolutisht. Një problem shumë i madhë është që domthon pastaj ato organe tjera që janë zinxhir në procesin e mbrojtjes së pronësisë intelektuale, që janë edhe prokuroria edhe policia, për fat keq nuk ka ende trajnime të mjaftueshme për oficerët policorë ose për prokurorët e shtetit ose edhe për gjyqtarët për fushën e pronësisë industriale, për atë çka përbën gjeshmëritë një marke, çka përbën marke mirë njohur e kështu me radhë. Dhe një prej sfidave tona, domthonë në vitin 2017 bashkë me Bashkimin Evropian jemi duke punuar ngushtë që të hartojmë një program të trajnimit për gjyqtarët, policët dhe prokurorët, sidomos në fushën e pronësisë industriale, në mënyrë që krejt zinxhiri i mbrojtjes së pronësisë intelektuale, nga regjistrimi deri te zbatimi i tyre, të kenë një kuptim se çka paraqet markë tregtare, çka paraqet ngjashmëri mes dy markave tregtare, sepse ajo çka për juve për shembull mund paraqet markë ngjashme, për dikën tjetër nuk është ngjashme. Por në këtë ligji ka zgjedhur atë që quhet konsumatorin mesatar, i cili domethënë e sheh nëse kjo markë është e ngjashme, nëse krijon konfuzion e kështu me radhë.